Pa tani ky është një proces, do më thënë ka shku një shkallë ma nalë, kemi qenë në vitin 2014 mi pranuar si antarë vëzhgus në Asamblinë Parlamentare të NATO-s, dhe tani me përpjekjet e vazhdueshme për mbrëmje 10 vjetë, do të thonë ka pas përpjekje, kemi arritur që ta bindim Asamblinë Parlamentare të NATO-s që të japin Parlamentit Kosovës statusin e thëmë një status më të avancuar se që e kemi pas. Në të më thëmë statusin e asociuar si parlament. Dhe zhjalit e cilat janë përparsit e statusit avancuar të Kosovës, të parlamentit Kosovës në asamblej parlamentare? Tani përparsit janë sepse ne po thuj se jemi bërë të barabartë, në status të barabartë, me gjitha vendet të cilat kanë këtë status. Bashkëmi në është pranuar edhe Malta, dhe në është votu për njëherë, po thuj se me ne, ajo për para në Europa, statusi, ne s'kemi të drejtë vetën votën në Asamblinë Parlamentare, ndërsa kemi të drejtën në diskutimeve, propozimeve në komisione dhe në Asamblinë Përgjithshme. Dhe, zgjalliti, kam një pyetje, është parë pra një lobim i Serbisë goxha jashpër kundër Kosovës, janë dërguar letra të tëra nga zyrtarët sërb. Si u bë që do thotë Serbia e humbi këtë garë? Tani letra kemi shkruar edhe ne në vazhdimsi, por Serbia e ka ditë që biroja e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e cila disa antarë të saj e kanë mbështetë fuqishëm avancimin e statusit të Parlamentit Kosovës në këtë institucion, ka marrë një vendim që në seancën e tashme Kosova të delë, dhe thënë ta merë statusin e avancua. Ne kemi ditë sakt që nuk ka qëfarë bënë Serbia këtë rasë, sepse vendimet e byros, janë vendimet e shteteve antare të NATO-s, të cilat kanë në një mënyrës e në tjetërën, kanë vendosë që dhe dhe shteteve antare me drejtave të pljota në Asamblinë Parlamentare të NATO-s, kanë vendosur që ta avancojmë statusin e delegacionit Kosovës në Asamble. Zjalit, të cili ka qenë reagimi i sërbratje? Serbia, shiko, të drejten me jo thonë, ata s'kanë pas të drejtë fjale, s'ua kanë dhënë fjale në fare kur ka qenë, kur ka dalë në shqyrtim që është e Kosovës dhe ajo, kur ka pas që të votohet. Por, delegacioni Kosovës ka një ditë para, ose dy ditë para, ka diskutuar me dy përfaqësues, njëri ndër ta ka qenë ishë ai kryetari partijës Lista Srpska në Veria, Rakić, edhe një deputet tjetër, një gru që është antare e delegacionit, të cilët kanë diskutu me i tonë jashtëzakonisht të papranueshëm për asamblenë, duke u përpjekur që ta prezentojnë Kosovën ku shkelin të drejta të njeriut, ku shkan të drejta, kur far të drejta sërbet, ku nuk e lejojnë të funksionojnë kishat sërbre, ku kështu gjonash të cilat jemi mësuar tani 4-50 vjet me prallat e tyre, dhe nuk ka pas në një jehon mrena për mrena institucionit, ose nuk është duk, që ndoni delegacioni ka thonë shtetje dhe ka thonë, kështu është. Por në pjesën që ka të bëj me statusin e delegacionit Kosovës, Asamblinë Parlamentare, është zbatu strikt vendimi i byros së NATO-s. Dhe këtu kontribut të veçantë ka thonë Mimi Kodheli, për jashtoneve që kemi
vepru realisht si ekip, pa ndërpreje. Por atë deputeti a Parlamentit Shqipëris është kryetare delegacionit Shqipëris dhe ka, është nënkryetare e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të NATO-s, ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm bashkë me delegacionin dhe kështu ka funksionu dhe është miratu. Tani prej sot na jemi kemi këtë status delegacioni me të drejta, të më thonë statusin me të drejta më të mëdha. Zgjalliti, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhësh drejt për drejt me ne. Besa nëse bën që t'ju përzihem pak juve në edhe disove që po flasin për antarësimin e Kosovës në NATO dhe dëgjova ministrin e mbrojtjes që tha ky është edhe një hap na duhet për të antarësuar, unë mendoj që nuk duhet me bërë këso deklarata sepse ky është institucion legjislativ i jo i obligueshëm dhe është një institucion që e favorizon Kosovën drejtim të NATO-s, por nuk duhet të thënë se kemi veçë një hap. Ne kemi shumë detyra për të kry dhe shumë obligime për të kry dhe shumë detyra të shtëpisë për të kry me derisa ata marrin statusin e anëtarit të NATO-s.